Mesne. Koş baba. Bu siye diye şey işte atya. Koş baba. Pas que nem hora de finir na vedi. Por tu, Bob. Que espaço mal mal. Vai, tem mal. Mas nem oferece católico. Shai të rëkonë se Allahu është i mëshirshëm me të njerëzimin. Po nuk banë mërë, nuk banë me i bo bashkishe gjami. Po e marrim na, po e majnë ta. Kishë më buri edhe u të hodhi i denë për me da gjami. Me e bo qefin asaj. Njerëzit po e dojnë shumë zotin. Mas me dojka një një tjetër. E po këshu janë njërës.